Vetëvendosje? Faleminderit. Ne duke i uru kryetarit Rama detyrën e sapo marrur, e vendosëm disa herë edhe një urim aty tek emri i kryetarit, ku shkruante urime koalicioni LDK, PDK, AAK, Nisma, PSD, e tjera, e tjera, se ka dhe shumë. Duke nisur për ju Duke ditë se po ju pengon asamblesë dhe këtij subjekti ky urim, pasi që një gjë e tillë po dëshmohet me vetë mos propozimin e kryesuesit Kuvendit. Pra grupi më i madh parlamentar, në këtë rast Lidhja Demokratike e Kosovës, pati rastin të propozoj kryesuesin dhe nuk e propozon. Ndërkohë urimin për një koalicion kaq gjigant e mohojnë dhe e largojnë e largojnë. Si do të vazhdojmë? Ne jemi në temën, nëse ka propozim, le të bëhet propozimi me bëhet diskutime. Bravo Sokol! Nuk ja kuptoj këtë i ka Sokolit, ndoshta nga arsyeja pse nuk e kanë propozuar Sokolin, por kështu që për me zbut këtë inat Sokolit, unë e propozoj Sokolin si kryesues të Kuvendit. Bravo. E ka uruar. Po një fjalë. Ja ka ja ka përmend.